Po Zheranasit më në fund pas shumë vitesh janë bërë me stadium të ri, i cili do të mundësoj kushte më të mira për zhvillimin e futbolit. Ilir Zuka, administratori i klubit, ka treguar se janë gëzuar shumë këtë ndryshimi, pasi e kanë pas të vështirë realizimin e lojës. Pas një periudhë gjatë, duke falëndëruar komunës, njërit edhe Federatës Futbolit Kosovës, sot do zyrtarisht arrim të alëshojmë stadiumin Ibrahim Korteshi, edhe se një pun begje e gjatë, kemi fillu dhe më thonë panimet në 2018, po duke e pas parësysh dhe më thonë edhe për një vete gjypë se ne ka ndërë prej pandemija, ta një pat probleme edhe kompania, edhe me ministrinit që e shputi kontratën, por me dëshirën e madhë dhe më thonë bëzneteve për Zhëranit, edhe ne si kryesi e klubit dhe si qëllit për Zhëranit, sot dhe zyrtarisht arrim të alëshojmë fushën e cila është e famshme për Zhëranin për komunën e Vitinës. Siç e dini edhe ju, na kemi një fushë ndihmëse të cilën e kemi ndërtu, por një kohë gjatë, domethënë nuk kemi luajtur në Zhëran, kemi luajtur në Sudovini, ko kemi luajtur edhe në Gjilan. Kjo është një ndihmë e madhe kjo fushë edhe për ekipin e parë, po të di që kanë edhe gjeneratorët e reja, kanë shkollën e futbollit, është një ndihmë e madhe për gjithë për Zhëranasit, të besoj që do ta gëzojmë për të mirë edhe me rezultate të mira. Kapiteni, tifozët e udhëhecit e klubit janë optimist se ky stadium i ri do të sjellë edhe rezultate të mira. Si kapitan i ekipës, sidomos për këtë publik që na ka mungu shumë, për qytetarët e Pozëranit, për klubin, për këtë, është një fitim i madh që ky klub ia pret në folën e vet. Jemi shumë lumtur se më në fund pas një periudhe prej 6 vite, 7 vite na po kthehemi në stadiumin Ibrahim Kurteshi, stadiumin OM, ku edhe vllaznia nuk ka ditur asnjëherë për humbje. Kjo është fol komunës, fol federatës, fol ministris, po ka mbetë edhe një piesë e pa përfundune, piesë e tribuna, shpresojmë një me federatën, po ashtu me komunën, edhe po ashtu me ministrin, një memorandum për bashket me gjithë, që sa ma shpejt të përfundon edhe piesa e tribuna dhe shikus e vllaznis që janë shumë shikus të regull të flakte dhe janë lejtari 12 për neve, t'i kenë ullësit e veta edhe ndjen rehat në fitoret e vllaznis. Jemi të gëzuar shumë me këtë përrimin e stadiumit, po presim me padërim. Për momentin nuk jemi mirë me pikë, po shpresojmë stadium të ri që edhe me përkrojën e tifozëve Tigrat do t'i arrim mbijetesën edhe përpara kësmet. Kryetari i Federatës së Futbollit në Kosovë, Agim Ademi, tha se investimet në stadiumet e reja janë prioriteti i qeverisë e federatës. Kemi ndikuar dhe atë, kemi punuar shumë mirë, Pozërani është një pjesë që gjatë kohë ka nejta e stadion ashtu, por arsye të ndryshme, dhe më thonë, që s'dihet për çështjet të tenderave sa në pandemia ishte, dhe kështu ka ndodhë, tash ne jemi në kohën kur duhet edhe kohën e punës, sepse tash ka fillu veç koha e pranverës që do të shfrytëzojmë këtë kohë që të përfundojmë pothuajse të gjitha, edhe ato stadione ku jemi përgjysmë, edhe të tjera të cilat do të fillojnë dhe do të rifillojnë. Pra unë mendoj shumë shpejt që me projektin e ministrisë, siç e kemi bërë bashkë me ministrin e memorandum bashkëpunimi dhe me komunat, e kemi caktuar një komision përbashkët, i cili do të shkojë dhe do të rifillojë të gjitha pjesët dhe të gjithë stadionet me radhë. Mendoj që shumë shpejt në bazë të projekti, duke thonë edhe një herë që është investim i qeverisë, i kësaj qeverie dhe sigurisht i ministrisë të kulturës dhe nisë e sportit, shumë shpejt Kosova do të bëhet me 3 ose 4 stadion të kategorisë 4 dhe disa të tjerë të kategorisë 3 dhe të 2 që do të jenë stadion të kategorizuar në për të gjitha vendet. Ndërsa loja e parë që u zhvillua në stadium të ri solli fitore për klubin Vllaznia me rezultat 3-0 përballë Ramiz Sadikut.